Në territorin e qarku të Lezhës gjatë mbrëmjes kaluar deri në mëngjesin e kësaj të njëjtë, ka patur reshje shiu me intensitet të mesëm. Niveli reshjeve ka qenë rreth 40 mm. Reshjet e shiut janë ndërprerë, gjë e cila duket se do të ndikojë pozitivisht në tërheqjen e ujit dhe normalizimin e situatës. Situata vijon të jetë si më poshtë. Në njësinë administrative Dajç, Bashkia Lezhë vijon të jetë e njëjtë si pasojë reshjeve të rëna gjatë 24 orëve. Ura që lidh fshatin Gjadër me zojë zgramsh është e kalueshme edhe për mjetet e vogla. Rruga që lidh fshatin Blinisht Superstrat ka rënje të nivelit të ujit, por vazhdon të jetë e pakalueshme, si rezultati prezencës së ujit në trupin e rrugës. Rruga që lidh fshatin Blinisht Baqel është e kalueshme plotësisht, ka prezencë të nivelit në trupin e rrugës në fshatin Pira, e cila është bërë e pakalueshme edhe nga mjetet e vogla. Në fshatin Kakareq vazhdon të ketë prezencë uji në katër banesa, edhe pse niveli ujit po vazhdon të ulet vazhdimisht. Në zonën e Zadrimës ka 250 hektar tokë bujqësore të përmbytura, kurse hidrovori Baldre në kuotën 0.8 metra nga 1.5 metra kuota kritike, ka rreth 800 hektar tokë bujqësore të përmbytura. Janë rreth 500 hektar si përfaqe tokë të përmbytura në fshatin Dorovic, njësia administrative Baldre, 800 hektar në njësinë administrative të Dajçit dhe Blinishtit. Rruga që lidh fshatin Dorovic me fshatin Malecaj vijon të mbetet e pakalueshme për mjetet e vogla. Hidrovorët po punojnë me kapacitet të plotë dhe pa ndërprerje, ndërsa niveli ujit mbetet në kuota kritike në hidrovorin e Baldrenit, sa i takon Bashkisë së Mirditës dhe të Kurbinit, nuk raportohen problematika.